Shumë e festojnë Natalin, pak e din çfarë po festojnë. Disa e konsiderojnë ditën e këngëve, dhuratave dhe arborëve të ndritur. Të tjerët e shohin si traditë familjare. Por historikisht, Natali nuk u shpik, u zbulua. Ai u shpall si pasqyrë e një ngjarjeje që e ndryshoi historinë. Lindja e Jezusit, Zoti të qiellit, në një stane ku mbahen kafshët. Kjo nuk ishte një fillim i hishëm, ishte një revolucion i heshtur. Në një botë ku pushteti vinte nga pallate, ushtri dhe ligje, Zoti zgjidhi të vijë si një fëmijë i varfër, pas tre, pa nderime, pa zë. Dhe kjo është lidhja e vërtet midis Jezusit dhe Natalit. Natali nuk ekziston pa atë natë në Betlehem. Paqarjen e atij foshnjës nuk ka dritë nëpër qytete. Pa atë manjador, nuk ka këngë hynore. Por pyetja që kërkohet sot është: a e ke gjetur atë fëmijë në mesin e festave të tua? Kur një fëmijë lind sot, bota vibrion. Telefonat tingëllojnë, rrjetet sociale mbushen, dhuratat grumbullohen. Por kur lindi Jezusi, bota e dietës nuk e kapi. Nuk pati lajmërime, nuk pati festime publike, vetëm një stane errët, një grua e lodhur dhe një burr që e mbrojte atë që nuk kishte ku të shtrihet. Dhe megjithatë, atë natë qielli u zhblo. Jo për t'i dhënë drita Betlehemit, por për t'i çuar pastiret e thjesht. Jo për t'i njoftuar mbretërit, por për t'i çuar pasteret e humbur. Sepse lindja e Jezusit nuk ishte për elitën, ishte për të gjithë ata që nuk llogariteshin. Sot, shumë festojnë Natalin pa e ditur që ai nuk është thjesht një ditëlindje, është një hyrje e Zotit në trupin ton të dhimbshëm. Ai erdhi jo për të qenë i adhuruar nga larg, por për të qenë i njohur nga afër. Kështu, çdo dritë e vendosur sot në shtëpi nuk simbolizon vetëm festën, por kujton se Zoti erdhi në errësirë, dhe errësira nuk e zotëroi. Imagjinoje, Zoti i universit, krijuesi i yjeve, ai që i mbështet qiellët me fjalën e tij, zgjedh që të vijë në botë në një vend ku nuk kishte vend për të. Jo në pallat, por në stane, jo me këngëtar, por me bagëti, jo me pëlhura të bardha, por me copa pëlhurash të thjeshta. Pse? Sepse ai që erdhi për të shpëtuar botën, duhej të e kuptonte botën nga brenda. Ai nuk erdhi si Zoti i largët që i dënon prej lartësive, erdhi si shoku i atyre që janë të braktisur. Në këtë natë, kur tokës i mungonte hapësira për Zotin, qielli u hap, sepse kur njerëzit e mbyllin derën, Zoti e hapi qiellin. Dhe kjo është lidhja e vërtet midis Jezusit dhe Natalit. Natali nuk është koha kur ne i bëjmë dhurata njëri tjetrit, është koha kur kujtojmë se Zoti na dha veten. Ai nuk na dha vetëm një ditëlindje për të festuar, na dha një shpëtim për të jetuar. Imagjinoje, Jezusi, ai që lindi në një stane pas treh, shikon qytetet e sotme të ndritura me miliona drita, që kushtojnë miliona për një natë që e quajnë e tij. A do të thoshte falënderim për nderimet? A do të pyeste ku jam unë në mesin e kësaj feste? Sepse kur Natali bëhet rreth dhuratave, darave dhe dekorimeve, Jezusi bëhet një emër që përmendet, jo një Zot që takohet. Ai erdhi jo për të qenë pjesë e skenës, por për të qenë qendra e jetës, jo për të qenë simbol, por shpëtimtar. Dhe këtu qëndron tragjedia moderne e krishterimit. Shumë festojnë lindjen e tij, por e lën veten jashtë derës së zemrës së tyre. Prandaj, pyetja nuk është a e feston Natalin, por a e ke bërë hapësirë për Jezusin sot, jo në stane, por në brendësinë tënde. Sepse ai nuk kërkon një koltuk në përfesta, ai kërkon një zemër të hapur. Historikisht, Jezusi lindi një natë në Betlehem. Spiritualisht, ai lind çdo herë që një zemër e thyer e lejon të hyjë. Shumë besojnë se Natali është një ditë në kalendar, por Ungjilli thot diçka më të thellë. Ajo që ishte me fillimin, ajo që ishte fjala e Zotit, u bë mish dhe qëndroi mes nesh, Gj. 1:14. Kjo nuk ishte një ngjarje e mbyllur në histori, ishte një ofertë e hapur përjetësisht. Prandaj pyetja në vëzhbeton nuk çfarë festojmë, por çfarë pranojmë. Sepse mund të kesh një pemë në shtëpi, këngë në radio, dhurata në qelçi, dhe megjithatë të jesh i zbrasët. Nëse Jezusi nuk ka lindur sot në zemrën tënde, atëherë ti nuk je duke festuar lindjen e tij, ti je duke kujtuar një legjendë. Por nëse e ke pritur atë,
edhe në heshtjen, edhe në dhimbjen, edhe në paqartësinë, atëherë ti je duke jetuar Natalin e vërtet. Sepse Natali nuk është kur kalendarët thon 25 dhjetor, është kur zemra thot, vjeni zotëria. Atë natë në Betlehem, qielli u hap dhe një ushtri e engjëjve luajti. Lavdi në lartësiatit dhe paqe në tokë njerëzve të mirëvojshëm. Por kënga u mbyll me një herë. Engjëjt u kthyen. Qielli u mbyll përsëri. Dhe megjithatë, ajo këngë nuk ka përfunduar. Sepse çdo zemër që pranon Jezusin bëhet një tokë e re për lavdinë hyjnore. Natali nuk është ditën kur engjëjt luajtën këngën, është ditën kur ti zgjedh t'ja këndosh Atit. Nuk është përkujtimi i një ngjarjeje së kaluar, është aktivizimi i një premtimi të gjallë. Shumë presin që qielli t'u hapet sërish për të parë dritën e Krishtit. Por drita tashmë është këtu. Jo në përyjet, por në zemrat e atyre që e kanë pritur. Prandaj mos prit që engjëjt të vinë sërish. Bëhu ti engjëll për dikë tjetër. Lësho lavdin. Shpërndaj paqen. Bëje zemrën tënde një Betlehem të gjallë, ku Jezusi lind jo vetëm një herë, por çdo ditë. Maria, që e mbajti foshnjën e Zotit në krahët e saj të varfër, sot do të shikonte me zemër të thyer. Jo sepse nuk e festojmë, por sepse i kemi zhvendosur Jezusin nga qendra e festës. Ajo që e lundroi atë në natën e errët me vetëm një këngë në zemër, sot do të pyeste. Ku është ai që e lindët? Sepse ne kemi bërë një fest pa Zot. Kemi ndizur drita pa dritë. Kemi kënduar pa zemër. Maria nuk e kishte një pemë me zhurma, nuk ishte dhurata me letër të shkëlqyeshme. Ajo pati vetëm një fëmijë, një premtim dhe një besim. Dhe kjo është mesazhi që ajo do na linte sot. Natali nuk matet me sa drita ke, por me sa hapësirë i ke lënë Jezusit. Ai që lindi në një vend ku nuk ishte vend, sot kërkon vetëm një gjë: të mos jeti dëbuar nga zemra e atyre që thonë se e festojnë. Prandaj, para se të ndizësh dritat e pemës, ndiz zemrën tënde. Në Betlehem, der pas dere u mbyll. Nuk ka vend, thanë. Shko diku tjetër. Kjo nuk është vend për ty. Dhe sot, Jezusi sërish nokon në deret e zemrave. Jo me zë të fuqishëm, por me një fshikëllim të butë. Jo me kërkesë, por me premtim. Por shumë e lën atë jashtë. Jo sepse nuk e din historinë, por sepse nuk duan ta ndryshojnë jetën. E festojnë lindjen e tij, por e refuzojnë autoritetin e tij. E vën figurën e tij nën pemë, por nuk e lejnë të hyjë në jetë. Pyetja e kësaj nate nuk është a e ke parë Jezusin, por a e ke pritur. Sepse ai që lindi në një vend ku nuk kishte vend, sot pyet, ka vend për mua në ty? Mos u bë pjesë e atij qyteti që e dëboi Zotin. Bëhu stana e vogël ku ai mund të qetësohet. Sepse nëse e pranon atë sot, Natali nuk mbaron me 25 dhjetor, fillon sot. Nëse Natali yt është pa Jezus, është thjesht një ditë e errët me drita të jashtme. Nëse dhuratat janë qendra, ti je duke shpërndar gjëra, jo shpëtim. Nëse këngët janë vetëm tinguj, zëri i engjëjve është humbur në zhurmë. Por nëse në mesin e festës sënde, ti e kesh zemrën tënde të hapur për atë që erdhi pa kërkuar asgjë, atëherë ti je në Betlehem. Jo me kafshët dhe manjedorën, por me Zotin që qetësohet në dashurinë tënde. Jezusi nuk ka nevojë për festën tënde, por festa jote ka nevojë për të. Pa të, ajo është një kofe e zbrazët me zhurma. Me të, ajo bëhet një kujtim i gjallë i shpëtimit. Prandaj, sot, para se të hapësh dhuratën e parë, hap zemrën tënde, sepse ai që erdhi pa asgjë, do t'i japi të gjitha, nëse e lejon të hyjë. Lindja e Jezusit nuk është vetëm fillimi i historisë tij, është fillimi i historisë tënde. Natali nuk është një traditë që e trashëgojmë, është një thirrje që e pranojmë. Nuk është një ditë që kalon, është një zemër që hapet. Ai që lindi në një stan e pastre, sot ofron stre për çdo shpirt të humbur. Ai që qajti në errësirë, sot thot, unë jam drita e botës. Ai që nuk pati vend në Betlehem, sot kërkon vetëm një hapësirë në ty. Kështu, çdo dritë që ndizesh, çdo kënd që këndon, çdo dhurate që jep, duhet të thot një gjë: Jezusi vlen.
sepse pa atë, Natali është thjesht një hije e errët me zhurma, por me atë bëhet ditëlindja e shpëtimit tënd. Mos e lejo këtë natë të kaloj si çdo natë tjetër. Sot, tani, këtu, bëje zemrën tënde Betlehemin e ri dhe lejo Jezusin të lindë përsëri.